Policia e Shkodrës ka vënë pranga 27-vjeçarin Eduard Doça, I cili dyshohet si autori I ngjarjes së regjistruar mbrëmjen e 3 nëntorit në lagjen Daniel Matlia në qytetin e Shkodrës. Sipas njoftimit të policisë, bëhet me dije se është bërë kapja dhe ndalimi I shtetasit Eduard Doçaj, I cili u bë sepse prokuroria rrethit gjyqësor të Shkodrës me urdhrin e datës 4 nëntor ka urdhëruar ndalimin e tij për veprën penale të armbajtjes pa leje dhe të kanosjes për ngjarjen e ndodhur me datën 3 nëntor. Ku në lagjen Daniel Matlia është qëlluar me armë zjarri në drejtim të banesës së shtetasit me inicialet Qëlloi nga shtetasi Eduard Doçaj. Materialet I kanë kaluar prokurorisë rrethit gjyqësor të Shkodrës për veprën penale të armbajtjes pa leje dhe të kanosjes.